të premten në Balkan Talks. Në Malin e Zi po shtohen ndjeshëm tensionet politike dhe ndëretnike. Deputeti shqiptar në parlamentin e Podgoricës Genc Nimanbegu deklaron se Mazhoranca pro-serbe në vend po e shton dhe intensifikon diskriminimin ndaj popullsisë shqiptare. Pyrjet ndaj shqiptarëve apo përcënimet, por edhe ndaj pakicave tjera janë aq të shpeshta sa edhe ne si politikan nuk ndrisim të reagojmë më publikisht. Balkan Talks, të premten, ora 18:30 në Euronews Albania.